Spitali COVID-2 u bë disa ditë më parë për pak çaste nga vendi ku luftohet për jetën në vendin ku jeta lind. Një nënë intubuar, e cila mbaj në jetë me tupe oksigjeni, solli në jetë një fëmijë të shëndetshëm. Mjeku obstetër-gjinekolog Rezart Ajazi rrëfen gjatë një interviste për Report TV momentet. Probabilisht ai fëmijë ishte në ato orat e fundit të mbijetesës brenda trupit nënës me COVID. Sigurisht dhe veçantia e rastit ky ishte që realizohet një lindje tek një nënë intubuar, e cila mbart me vete gjithë komplikacionin dhe rrezikun që mund edhe të çdoi si rast. Mundet që edhe në tavolinë operatore nëna mund të pushojë së jetuari. Ai tregoi se ky ishte i pari rast kur një lindje me operacion do të bëhej në kushte të jashtëzakonshme. Ishte një rast shumë i vështirë, sepse pacientja ishte intubuar në javën e 35, 36, 7 zanis, dhe në bashkëpunim me drejtuesit e spitalit, u përcaktu stafi i mjekëve të cilët duhet të zgjidhnin lindjen tek sanatoriumi, tek sala operacionit e tyre. Operacioni u kry prej me dhe doktor Arjan Kashami, një kolegu im i punës, ndihmuar edhe nga pjesë tjerë stafit, dhe ne bashkarisht bashkë me doktorin pediatër Guriel Lenaku shkum si staf për të zgjidhur këtë problem. Ajazi tha se fatmirësisht fëmija shëndoshe mirë, ndërsa nëna me parametra jetësorë më të përmirësuar. Kjo është veçantia dhe ky është mesazhi për të cilën edhe ne si personel mjekësor, si mjek jemi të përqendruar për të bërë maksimumin tonë. Mjeku obstetër-gjinekolog Rezart Ajazi ka edhe një mesazh, referuar rastit të 28 vjeçares nga Korça, e cila disa ditë pasi solli në jetë fëmijën e saj të tretë, ju dorëzua COVID-19 duke humbur jetën. Ajazi tha se gratë shtatzëna duhet të rrisin vigjilencën, pasi kohët e fundit virusi po tregohet agresiv edhe me këtë kategori.